من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريم ذل دريمة إتقين الله عز وجل صلوات السلامة بيغامير صلى الله عليه وسلم باش أدم شيل الله عز وجل شون بيتام بفاميل نتي بشوك تتي سنشر بسنك ذن بجيث أتا چه پاسوين دين نديتن جوكيمت. Të ndruar vëllezër, të ndruara motra, jemi në ciklin e ligjëratave tefsiri i thjeshtësuar i librit të Allahut Azza wa Jall. Jemi në tefsirin e thjeshtësuar të xhuzit Amma, të xhuzit Tabarak apo xhuzit 29 të Kur'anit famullart, dhe jemi në ligjëratën e parë të tefsirit të surës, pra El-Jin, surën e të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala na tregon dhe rrëfen për xhinët. Sa i përket gjinve, ato janë krijesat e Allahut Azza wa Jall që janë krijuar nga Zoti Xhellahu Ala dhe janë krijuar nga zjarri dhe janë pjesë e familjes së shejtanëve. Mirpo disa prej gjinve e kanë besuar Allahun Azza wa Jall, e shumë prej tyre e kanë mohuar Allahun subhanahu wa ta'ala. Gjinët kanë qenë të krijuar para njerëzve dhe normalisht Allahu Azza wa Jalla ka obliguar me ibadete dhe adhurime ashtu siç i obligojnë njerëzit. Për këtë arsye, Zoti Xhella Wala para se të krijojë krijesën e njeriu, melekët i thanë Allahut Azza wa Jalla: "Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'." O Zot, a pe bën më këms një krijesë e cila bën shkatrim, krijesë e cila derr gjak? Malaiket nuk e din gajbin të fshehtën. Mirë po, e kishin parë gjenjën e gjinve se sa shkatrimen tonë i kishin bërë. Për edhe arsuje ju dretun këtë formë Allahut Azza wa Jall. Mirë po, Allahu Azza wa Jall i tha: "Kale, inni a'lemu ma la ta'lemun." Unë e di atë që ju nuk e dini. Dhe normalisht e gjenet e egzistojnë, jonë kryeset e Allahut subhanahu wa ta'ala. Ne nuk i shohim ata, ata na shohin neve. Innehu yarakum huwa qabiluhum min haythu la yarawnahum. Pra ata ju shofin, juve ata dhe familja dhe ata paria atyre, kurse ju nuk i shihni ata e gjinët. Pra, jonë krijesat Allahut Azza wa Jall egzistojnë ato krijesa dhe normalisht nuk e mohojmë egzistimin e tyre, por egzistojnë pra e gjinët që cilët janë krijesat Allahut Azza wa Jall. Ka prej tyre që dëgjojnë Allahun Azza wa Jall në shtronën e ti, ka prej tyre apo shumë prej tyre që e rebelohen dhe i ligjeve të Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu Azza wa Jall përshkruan në surën Jin fillimin e saj, Zoti Xhellahu Ala përshkruan dëgjimin që e bën pra e xhinët duke dëgjuar librin e Allahut Azza wa Jall, duke u lexuar dhe konkretisht duke dëgjuar pejgamberin Ali sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte falur pra afër, ishte duke falur afër një palme pra e cila ishte e hurmës, duke falur namazin e sabahut, dhe pejgamberi Ali sallallahu alaihi wasallam lexoi Kur'an. Normal që lexohet pas surës Fatiha edhe pjesë të ajeteve të tjera kuranore, e që një kusisht edhe sura El-Fatiha, pra sura e hapse e Kur'anit e parë, pra është e Kur'anit dhe Kur'an. Mirë po, pejgamberi Ali sallallahu alajhi wasallam zakonisht namazet sabah lexonte më shumë Kur'an pra nga namazet e tjera. Për këtë arsye, transmeton Ibn Abasi nga hadithin që ka shënuar Imam Buhariu dhe Muslimi se pejgamberi Ali sallallahu alajhi wasallam ishte duke fal pra namazet sabah normalisht me shokut e tij, dhe e gjinët e dëgjun lezimin e pejgamberit alayhi salatu wasalam me dëgjim të vëmendshëm dhe u kthyn tek populli i tyre duke i thënë atyre: "Inna sami'na Qur'anan ajaba." Ne kemi dëgjuar një Kur'an të çuditshëm, yahdi ila rushdi fa amanna bih. Pra Kur'ani i cili udhzon tek rruga e vërtetë dhe ne i kemi besuar atij Kur'anit. Dhe si pasojë e kësaj ngjarje, Allahu azza wa jall e lajmëroi pejgamberin alayhi salatu wassalam pra me zbritjen e kësaj sure, pra kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn thuwait yo Muhammad mu mshpallet nga Allahu azza wa jalla se një grup i vogël nga xhinet pra i vuri veshin dhe dëgjoi Kur'anin famlart pra duke lexuar pejgamberin alayhi salatu wassalam Kur'an. Dhe Allahu azza wa jalla këtë çështje e përshkruan edhe në vend tjetër në Kur'an, ku thot Allahu subhanahu wa ta'ala: "Wa idh sarafna ilayka nafarun min al-jinn yastami'una al-Qur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu."
فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجيركم من عذاب أليم ومن لا يجيب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين فالله عز وجل وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن ذنه برا أبام تشتفين ني جروب prej e gjinve, 3-10 apo dhe më shumë, pra e bëm që të vinë tek ti, të dëgjojnë Kur'an, dhe kur erdhën dhe u afruan afërteje të lexojë Kur'an, falemma hadaruhu qalu ansitu, ata than, ndaluni dhe heshni ta dëgjojmë këtë lexim Kur'anit, falemma qudhiya wallu ila qaumihim mundhirin, dhe kur pejgamberi alayhis salam përfundoi leximin e Kur'anit, ata u larguan nga ai mejlis edhe shkuan tek populli i tyre që ti apërcjellën atë çka kishin dëgjuar nga pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe ti këshillonin popullin që ta pranonin Islamin. Dhe than ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum. Pra o popullun përgjigjni. Pra thirrsi të Allahut azza wa jall wa aminu bihi edhe pranoni atë besonin të. Yaghfir lakum min dhunubikum nga sa ju afal gjunohat wa yajirukum min adhabin alim. Pra dhe ju largon juve ngohon ja u file kumë dhru bikum vë ju gjirë kumë në adhe blenim u afal juve më katët edhe normalisht ju shpëton nga dënimi i madh o me la ju gjirë bëta i Allah edhe nëse do më hon nuk ju përgjigjni dhe thirë si të Allah felejse bëmu o gjithin fil ardu vële i selohu min duni u lija dhe nuk keni shpëtimtar në këtë botë që të ruin nga dënimi Allah as nuk keni ndihim timtar për të ndihmuar ulajke fi dhalal mubin dhe të gjithë ata që nuk e pranojnë këtë thirrje të Allahut azza wa jall janë në një rrugë të devijuar. Qalu ya qaumana inde tregojnë Allahu azza wa jall në ajetin e dytë, të ajetit vim, që ata ju kanë drejtuar popullit vet, që thotë e kemi dëgjuar një Kur'an musaddiqan min ba'd Musa musaddiqan lima bayna yadayhi wa yahdi ila ar-rushd. Pra, e vërtetën ata çka ka lajmërua dhe ka treguar dhe Musaj alayhis salam, edhe çka u hedhi lil haqq, edhe udhzon në rrugën e vërtetë, edhe në rrugën e drejtë. Pra, e ka përshkruar Allahu azza wa jall këtë çështje edhe në ajete të tjera të Kur'anit famullor se dohon e gjinët e kanë dëgjuar pejgamberin alayhis salam që pejgamberi alayhis salam dohon nuk e ka ditë që ata janë prezant. Dhe normalisht nuk i ka pasur Allahu alayhi wasallam, mase Allahu azza wa jall, pra nuk na ka mundsuar gjë të tillë dhe na ka treguar që ne nuk i shohim ata. Do hon na ka treguar që ne nuk i shohim ata dhe ata na shohin neve. Allahu subhanahu wa taala vazhdoi në ajetin e parë të kësaj sure duke e shpallur këtë sure tek pejgamberi alayhi salatu wasallam dhe duke i thënë قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا ثويت يا محمد مو مشبالة سنة جروب إيفوغل إي جن و إيفوري فيشن ذا دجوه قرآن قرآنا عجبا ذا كل كثيرا تك بوبوليفات أتثان نكي مدجوه نيا قرآن إسيلي لمبريسات مضايا ذا محنيت شم أشت إتو ديشم ذا محنيت شم غا لزيمي تي nga përpilimi i fjalëve dhe nga mrekullia e ti. Jehdi i lërrusht, ki Kur'an që kemi dëgju nga pejgamberi, pra udhëzon në të vërtetën, fa amen në abe, dhe përderisa është ka që mrekullushum në e besojmë atë Kur'an, se është libër nga Zoti, se ka shpallur këtë libër të pejgamberi Zoti Gjellewala, dhe se është libër i vërtet dhe qiellor. Wala nushrike bi rabbina ahada, dhe ne japim besëm se nuk i bëjmë Zotit ton, pra nuk i shoqërojmë asgjë në adhurim, vetëm Zotin ton adhurojmë, vetëm atij i nënshtrohemi. Pra Allahu azza wa jall e ka zbrit kul uhiya, do të thonë thuajti o Muhammed, Zoti jam më ka shpallur mua, që do thotë Allahu azza wa jall i ka shpallur pejgamberit alayhi salatu wassalam wahi, që do thotë wahi është domthonë lajmërim nga Allahu azza wa jall, pra
ma yulqa ila nabiy sallallahu alaihi wasallam min indillah, ayatcha shpallet nga Allahu azza wajalla tek pejgamberi alaihi salatu wassalam. Dhe kjo domthon është definicioni i përgjithshëm, qoftë domthonën përmes ëndrave apo qoftë edhe përmes melekut Gjibril apo edhe qoftë përmes foljes së direkte që e ka bërë domthonën Allahu azza wajalla me Musain alaihi salam në kodrën Turi Sina apo e ka bën me pejgamberin alaihi salatu wassalam gjatë Isra's dhe Mi'rajit. Dhe normalisht kjo është përdorur domthonën se Zoti xhalla wala na ka lajmëruar që ai domthon ka robët e tij që janë pejgamberët e Allahut azza wajalla që Allahu subhanahu wa taala i shpall. Për atë arsye Allahu azza wajalla ka thënë wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Dhe ky pejgamberi nuk flet pra nga hamendja e tij, por atë çka flet ai është shpallje nga Allahu azza wajalla. Ennehu stema'a, pra Allahu e ka tregu që një pjesë e gjinve ton e kanë dëgju shumë me vëmendje. Je vetëm dëgjim i thjesht, por dëgjim me mahinitje të madhe nga leximi i rjedh shumë i Kuranit nga pejgamberi alayhis salam dhe nga vetë mrekullia e librit të Allahut azza wa jalla, që do thot është ma fuqishme se sa me e dëgju vetëm dëgjim formal. Pra neferu min el gjin, një grup i gjinve, do më hon që është mes 30 dhe 10 personave, do më hon që e kanë dëgju librin e Allahut azze wa gjel. Mirë po, djetarët kanë thënë që kanë mundësi kanë qenë edhe më shumë e gjin në këtë dëgjim, si që karë në të njëtën sura jetën e 19, wa enne hulem me kame, abudullahi e duhu kedu e kunun alihi libede, dhe se kur ngrit pejgamberi Allahu azza wajel ta adhuroj Allahun subhanahu wa taala, ta madhroj ata të fal namaz, do ta madhroj Allahun të fal namaz, ata xhinet ose idhëtarët thot gati hypnin mbi një tjetrin për ta dëgjuar leximin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Nga se vetë mrekullia e Kuranit e bën që veshët të jetë më i dëgjueshëm dhe syrit të jetë më i këndshëm në dëgjimin e librit të Allahut subhanahu wa taala. Për të arsyeje edhe vetë idhëtarët friksoheshin që t'i lenin popullin e tyre ta dëgjojnë pejgamberin duke lexuar Kur'an ose edhe ta përcillin pejgamberin duke e fal namaz, sidomos në namazet që faleshin me zot. Ata tentonin me çmos me i largu njerëzit që mos ta dëgjojnë pejgamberin duke lexuar Kur'an, edhe mos ta t'i lojnë ata t'i afrohen, nga se një farë forma ta thonin që nëse dikush eventualisht pranon me lexuar Kur'an, atëherë do t'i bindet atij dhe do ta pasoj atë, se sipas atyre doon e llogarishin si lloj magneti apo Allah në usulli si ribazë që i binte njerëzit, doon automatikisht i bënte njerëzit që të pasojnë atë, të ndjekin dhe ta duan atë. Neferu min el gjinni, pra disa nga e gjinet, dhe normal nuk është bë e qartë a është për qëllim domthonën gjinet në përgjithësi, domthonë a kanë qenë vetëm meshkuj apo edhe femra. Mirë po, normalisht njerëzit nuk i shohin ata, por e gjinve ja ka mësuar Allahu azza wajalla, ka mësuar që domthonën e gjinet që të personifikohen në trupa edhe në forma të ndryshme. Normalisht ata banojnë në tokë, nga se babai i tyre Iblisi alayhi lane është përzon nga qielli, pra është përzon nga qielli dhe jeton tokë, dhe si pasojë e babait të tyre, pra Iblisit, edhe gjinet edhe shejtani në përgjithësi, pra jetojnë në tokë, siç domthon është urdhëruar që të zbresë në tokë nga xheneti i Allahut azza wajalla dhe babai i njerëzimit, babai juan Ademi alayhi salam. Dhe normalisht njerëzit tash jetojnë në tokë dhe këtë formë domthonën Allahu azza wajalla e ka përzon për rahmetit vet, pra Iblisin edhe parin e vet e ka pru në tokë, dhe normalisht tashëtutja ata jetojnë në tokë, dhe normalisht jonë kresat Allahut azza wajalla i besojmë se ekzistojnë, pra dhe normalisht kam për e tyre që i nështonë Allahut, ka për e tyre që i rebelon dhe i ligjeve të Allahut azza wajalla, ka për e tyre që janë zhullumqar edhe i bëjnë dëmë robëve të Allahut subhanahu wa taala, ka për e tyre që bashkënoj me magjistar edhe kështu më radhë, dhe magjistar i përdojnë këta për të dëmtuar pra robërit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Fa qalu inna sami'na Qur'anan ajaba, pra thënë që ne kemi dëgjuar një Kur'an i cili pra është i mahnitshëm, i cili lëmbresa, pra është i këndshëm për të dëgjuar,
është i këndshëm, pra leximi i tij është i këndshëm, formulimi i lartë i fjalive nuk ka kundërthënje mes vete dhe është libër madhështor që e habit edhe mendjen, e qeson mendjen, zemrën dhe habit edhe veshin nga ky dëgjim i bukur libër i leximit të librit të Allahut Azza wa Xal, yahdi ila rushd, dhe ky Kur'an pra i udhëzon njerëzit në atë çka është më e qelluar, më e hajrit, më e vërtet, më e mirë. Pra, që të thotë që Kurani është dohën libër i cili është uzuës për njerëzit huden, pra lil muttaqin është uzuës për të devotshmit. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, siç ka thënë Allahu azza në surën Isra, ki Kur'an uzon atë çka është më e vërtetë dhe më e mira. Dhe kur e dëgjon këtë lexim të bukur të pejgamberit alayhis salam dhe këtë mrekullitë e Kur'anit, çka tha fa amanna bih, ne u dorëzuam dhe e besojmë këtë Kur'an se është i vërtetë, është mrekulli që Allahu ja ka dhënë pejgamberit të tij, është nga Allahu Azza wa Xal dhe se është i shpallur tek pejgamberi alayhis salam. E besojmë edhe Kur'anin edhe pejgamberin, i nështrohemi Allahut Azza wa Xal edhe e pasojmë rrugën e pejgamberit. Wala nushrike bi rabbina ahada, dhe nuk do t'i bëjmë Allahut sa t'jemi tashetutje gjallë, pra shoqërinë në adhrim asgjë subhanahu wa ta'ala. I përgjigjemi thirrjes të Allahut Azza wa Xal, e besojmë se ky Kur'an është nga Allahu Azza wa Xal, e besojmë vërtetësinë e tij dhe mrekullinë e tij dhe të rënditjen e tij të mrekullueshme, domthon edhe gjërat që i burojnë nga ky libër mrekulli e Allahut Azza wa Xal, Zoti xhelalu ala e ka zbritur tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe normalisht Kurani është prej, domthon fjala Kur'an apo emri Kur'an është prej emrave të librit të Allahut Azza wa Xal, që një herë domthon sipas ijmas së dietarëve është emri më i njohur i librit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe domthon ky libër, ky Kur'an është zbritur tek pejgamberi alayhi salatu wassalam, dhe normalisht është në kopërtimin e mushafut, mushafit që gjenden në duart e tona. Dhe ky Kur'an fillon me surën e parë, pra hyrse elhamdulillahi rabbil alamin, surën al-Fatiha, falënderimi tek Zoti i gjithë botrave, dhe përfundon me surën An-Nas. Dhe normalisht Kur'ani është prej emrave më të veçantë të librit të Allahut Azza wa Xal, pra emri Kur'an, dhe është prej emrave më të njohur për tek të gjithë, pra muslimanët dhe të gjithë dietarët musliman. Dhe normalisht me leximin e librit të Allahut Azza wa Xal ne bëjmë ibadet e adhurojmë Allahun subhanahu wa taala. Për ta thënë ka thënë Abdullah ibn Mas'udi, kush dëshiron me ditë se çu ka raportet me Zotin xhelalu ala, a don ato Allahu Azza wa Xal, atëherë le të shikoj ai se si ka punë me librin e Allahut Azza wa Xal. Dhe normalisht këtë Kur'an pra e lexojnë edhe melekët, e ka lexuar edhe Xhibril Emini dhe lexon. Dhe normalisht këtë Kur'an e ka përcjell deri tek pejgamberi Ali sa tu san Jibril Emini. Për ta thënë Allahu Azza wa Xal ka thënë fataliyat dhikra, pra është betuar në surën Safat ajeti 3. Dhe pasha lexuesit që e lexojnë Kur'anin, e lexojnë pra për kujtimin e Allahut Azza wa Xal, nga se Kur'ani është për kujtim nga Allahu subhanahu wa taala, yatlu suhufan mutahhara, pra lexojnë fletat e pastra të librit, domthon famlar Kur'anit të Allahut Azza wa Xal. Dhe Zoti xhellahu ala pra e ka quajtur vetë domthonën Kur'anin, librin e tij Kur'an, në surën At-Tawbah ayat 19 ku tha Allahu Azzal wa'adana alayhi haqqan fi at-Tawrati wal Injil wal Qur'an, pra premtimi vërtet i Allahut Azza wa Xal, të sin premtimin Allahu e seki në Tawrat, Injil dhe në Kur'an. Gjithashtu ka thënë Allahu në surën Naml ayat 1 i parë, tilka ayatul Qur'ani wa kitabun mubin, këto janë ajetet e Kur'anit, argumentet e Kur'anit, pra wa kitabi mubin, dhe ai është libër i qartë. Sad, në surën Sad, wal Qur'ani dhe dhikr, pasha Kur'anin, pra që është për plot për kujtime, është i fanshëm dhe normalisht ka shumë për kujtime në librin e Allahut Azza wa Xal. Wal Qur'anin hakim, pasha Kur'anin, pra në të cilin ka shumë urtësi, në surën Yasin ajeti 2. Gjithashtu në surën Qaf fa Allahu Qaf wal Qur'anil Majid, pra Kaf, pasha Kur'anin e lavdishum, inna gja'allahu Kur'anen arabije la'allakum ta'qilun, në surën Zukhruf ajeti 3, pra Allahu Azza wa Xal tha, domthonën, ne kemi zbrit Kur'anin në gjuhën arabe në mënyrë që ju të logjikoni, meditoni. Në surën Yusuf, inna anzallahu Kur'anen arabije la'allakum ta'qilun, ne kemi zbrit Kur'anin në gjuhën arabe, pra në mënyrë që ju të meditoni. Gjithashtu ka thënë në surën Hijr ajeti 4, tilka ayatul kitab wa Qur'anin mubin, këto janë domthon ajetet e librit të Allahut Azza wa Xal, pra wa Qur'ani mubin, pra Kur'anit të qartë të Allahut subhanahu wa ta'ala. Po kjo është libri i Allahut Azza wa Xal, i cili është libër qiellor, të cilin e ka zbritur Allahu Azza wa Xal me
e nderu, pra këtë umet të pejgamberit alayhis salam, dhe është libër domon, të cilin Allahu e ka marrë për si për që ta ruaj atë që mos të ketë asnjë ndryshim sado i vogël qoftë ai ndryshim, dhe Allahu azza wa jalla ka rujt autenticitetin e këtij librit që nga zbritja e tij pra 1450 vite afro dhe deri në gjykimin e daruar Allahu azza wa jalla këtë libër inna nahnu zalna dhikra wa inna lahu lhafidhun, ne kemi zbritur për kujtimin Kur'anin dhe ne do ta ruajmë këtë Kur'an, pra Allahu është ruajtësi i këtij librit të Allahut subhanahu wa taala, dhe të gjitha librat e tjerë qiellor kanë pas ndërhyrje njerëzore dhe ndryshime nga dora njerëzore, i vetmi që do nuk ka pasë nuk duket deri gjykimit është libri i Allahut azza wa jalla, i cili është domthon khatamul kutub, i cili është vulet e gjitha librave, dhe nuk ka libër që e lodh pas librit të Allahut azza wa jalla, pra që zbrit nga Zoti xhelle uala. Gjithashtu Allahu ka thënë për Kur'anin në surën domthon Zumer 28, Kur'anin arabian ghayra dhi iwaj, e kemi zbrit këtë Kur'an pra në gjuhën arabe ghayra dhi iwaj, që nuk ka domthon kundër në thënjën e këtë Kur'an, se nga se nëse kishë me zbit, dhe më honën Kur'an e gjuhë tjetër, në kishë me zbit Kur'an e dohën nga dikush tjetër e shtë Allah të zhjel, kishë pas dhe më honën me gjithë kundër thënjën mes librave të Allahut azza wa jall. Gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala ka thënë, fe idha qara'nahu fattabi' Kur'ana, dhe ne kur të lexojmë Kur'anin atër ti, për cilë dohon me vëmendje leximin e Kur'anit, wa Kur'an al-Fajr, inna Kur'an al-Fajr kana mashhuda, dhe Zoti xhallahu ala ka thotë dohon Kur'an al-Fajr, dohon Kur'ani mëngjesit për namazin e sabahut, nga se ka thënë leximi i Kur'anit në namaz të sabahut është i dëshmuar, që do thotë janë meleket të cilat prezantojnë në xhami falin e namazit me xhamat, dhe normalisht është koha kur ndrohen meleket e Allahut azza wa jall, shkojnë meleket e atyre që kanë nejt natën dhe vi meleket që e kanë obligimin që dru prej sabahut deri në nikindi. Dohon ato te ikindis prej nikindis deri në sabah, pra dasyre Kur'an al-Fajr kanë meshkuda, është i dëshmuar pra që ka shumë meleke që prezantojnë me namaz falsit në sabah në xhami dhe dëshmojnë për këtë libër të Allahut azza wa jall dhe për këtë Kur'an. Pra dasyre leximi dohon i namaz sabahut është shuajtur, pra dohon Kur'an që do thotë dohon është Kur'an apo është namaz në të cilin lezohet pra Kur'ani me zo, edhe në të cilin do më honën lezohet libri Allahut azza wa jalla më gjatë se sa namazet e tjera. Pra darsuje namaz sabahut është shuatur, do honën Kur'ani i mëngjesit, që do thot do më honën lezohet në te Kur'ani, do honën me zo, lezohet Kur'anin të magat, dhe se këtë lezim të Kur'anit dëshmojnë me leket Allahut azza wa jalla ato që kanë qenë prej i këndis derin mëngjes, do honën e falin sabahun edhe shkojnë, dhe ato që kanë ardhë do më honën që do të qëndrojnë prej mëngjesit deri në ikindi, ato personat që do thotë të gjitha së bashku falen me namaz falësit me dhenë në xhami dhe dëshmojnë për këtë lezim të librit të Allahut azze wa jall. Pra me neve ishte ajeti parë, pra i tefsirit të thjesuar të surës El Gjin, pra dy ajetit e para, ajeti parë ishte قل اوحي الي انه استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرانا عجبا يهدي للرشد فامنا به ولن نشرك بربنا احدا ثويته محمد را se mua më shpallat se një grup i gjinve dohon ka dëgju dohon Kur'anin duke lexuane, dhe normalisht kur u kthi tek populli ve tha ne kemi dëgjuar një Kur'an i cili mahnit, pra Kur'ani jaba yahdi lirrushd, përpos që mahnit ai uzon nga e vërteta, nga hajri mirësia, fa amanna bih, andaj ne e pasojm këtë Kur'an dhe i besojm, wala nushrike bi rabbina ahad, dhe që nga sot ne nuk i bëjm domthonën shirk illitari Allahut azza wa jall, çdo thot ata kanë qenë domthonë mushrik, nuk kanë qenë musliman e gjinit e till, por ka qenë saktimi Allahut azza wa jall që ata të prezentojnë duke ecur në për tokë, të prezentojnë në vendin ku e ka fal pejgamberi alayhis salam namazin sabahut me shokët e tij dhe ka lexuar Kur'an sallallahu alaihi wasallam, dhe ata kanë qenë të mahnitur me këtë lexim Kur'anit, edhe pse nuk e kishte në vedi pejgamberi sa se ka agjin domon prezant që dëgjojnë këtë lexim, edhe domon nuk i ka pa alayhi salatu wasallam, nga se ne nuk mund të shohim e gjinet në formën e tyre që i ka kriju Allahu azza wa jall. Elusim Allahun subhanahu wa taala që Allahu na mësoj me kuptuar drejt këtë libër, Allahu na bëj për atyre që e dojnë Kur'anin edhe i jetësojnë porosit e ti apo e këti libri famlart, Kur'anit famlart. Zoti edhi më smiri, në ligjratën ashme të të mundohemi me ishkoqit pra mësimit dhe porosit nga këto dy ajete. Elhamdulillahi, Robbil Alemin.